بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. Falëndrimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Atë e falëndrojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kë e udhëzon Allahu Azza wa Jall, nuk ka kush që e humb, dhe kë nuk e udhëzon Allahu Azza wa Jall, nuk ka kush që e udhëzon. Salavat dhe selamet qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij të ndershme, shokët e tij fisnik dhe gjithë ata të cilët ndjekin udhëzimin e tij deri ditën e fundit. Nëzus të ndëruar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jemi sërish në misionin ton të radhës në Radio Star FM. Dhe kësa herë para jush do të flasim diçka rreth dy çështjeve shumë të rëndësishme në jetën e sot të përditshme, çështje të cilat kanë të bëjnë me gjuhën dhe sjelljen e njerëzit të muslimanit respektivisht. I kem përmendur shumë herë se Allahu Azza wa Jall ka zbrit dispozita të cilat kanë për qëllim ruajtjen e disa komponenteve të njeriu si qenie e zgjedhur nga Allahu Azza wa Jall për të mbizotëruar në tokë. Prej atyre komponenteve është ruajtja e jetës njeriu, gjakut të tij, ruajtja e nderit të tij, moralit të tij, pasurisë të tij, fesë të tij. Dhe këto dispozita, të gjitha të cilat i ka zbrit Allahu Azza wa Jall, sillen në ruajtjen e këtyre komponenteve. Një prej çështjeve të rëndësishme për të ruajtur nderin e muslimanit dhe për të ruajtur ndjenjën e tij është edhe hadithet në të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar që muslimanët të etiketojnë njëri tjetrin me pabesim. Etiketimi me pabesim. Hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregojnë qartazi se sa rrezikshme është që një musliman të etiketojë një tjetër me pabesim apo me gjunah të madh. Pse? Nga se kjo ka të bëj me çka? Ka të bëj me fenë e muslimanit. Ka të bëj me identitetin e ti fetar. Ka të bëj me moralin e ti, na me nderin e ti. Dhe esenca të kë muslimani është saj nuk duhet të jetë çka? Malkuas. Këta e këmë përmen shumë herë. Muslimani nuk është malkuas. Muslimani nuk malkon, nga se vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur nuk ka malkuar. Kur nuk ka malkuar. Kur është thënë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se lem yekun fahishan wala mutafahish. Nuk ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njeri i cili në fjalët e gjutë të tij ka pas diçka të fllëçt, banalitet, e as nuk ka qenë sharrës ofendues. Djetarë kanë të thënë se kjo fjallë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ky përshkrim ka pas për qëllim se ai në mënyrë absolute nuk ka qenë as i tillë. Kur? Jo vetëm që ka ekzistu tek tuk, asesi. Kur nuk është parë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ai të mallkoi dikë apo të shohë dikë. Përkundrazi, kur është kërkuar nga ai që të mallkoi dikë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i është përgjigjur se Allahu ka dërguar atë si mëshirë për njerëzit. Lutës për ta tek Allahu, e jo mallkuesi i tyre, ofenduesi i tyre. Nuk është lutë për njerëzit që Allahu azza wa jall çka ti fus njerëzit në xhehenem apo ti quaj pabesimtar, apo ti djeg në zjarr xhehenemit e kështu me radhë. Asesi. Andaj hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam janë të qarta. Dhe të regojnë se besimtari kurse se nuk duhet të jetë malkuas. Për kundër asaj që sot
shohim në mesin e muslimanve fatkesisht. Botërisht, muslimant e mallkojnë njëri tjetrin për shkak të qëndrimeve të tyre të kundërta, për shkak të divergjencave të tyre në mendimin, në pikpamje, për shkak të mos pajtimeve në çështje të shumta, muslimanët çka e ofendojnë njëri tjetrin, e shajnë, e mallkojnë, e quajnë njëri tjetrin me pabesimtar, mëkatar i madh, e quajnë njëri tjetrin e etiketojnë njëri tjetrin me dyftërsi, me hipokrizi, për shkak mos përputhjeve në çka në pikpamje. Kurse Allahu Azza wa Jall në ka të reguar në Kur'an se be'sel ismu l-fusuku ba'da l-ima, sa amër i keq, sa lagap i keq, sa etiketim i keq është etiketimi me daljen nga feja. Fusuk, daljen nga urdhët e Allahut, mos në shtrim dhe Allahut, me gjuna, me kufër, ba'da l-ima, pasi që personit të cilin ti etiketon, dije se është për muslimanve. Dije se është për muslimanëve, pa ma parasysh është me iman të mangët, apo jo. Pa ma parasysh a e ka imanin e mangët. Për dhe i se eksiston esenca e imanit e kaj, dije si kurse musliman, atëre, muslimani nuk lejo ta e teketoj atë me kufër, apo pa besim, apo me fisk, me gjuna. Vetëm se ka thonë djertan që se ka për qëllim këshillimin e tina duke të reguar se vepra të cilën e ke bërti është për kufrit, vepra të cilën e ke bërti është për gjunahave. Për ndryshe të jetë etiketimi i njerëzve me kufër, me fisk, rutin, zakon, në gjuhën e besimtarët kjo asë se nuk është e lejuar. Është vërtet i qërtuar. Është gjest i qërtuar, është tipar i papëlqyer, i shëmtuar, i cili vetëm se çka e shëmton besimtarin, e shëmton fejnë e tina, dhe asësi nuk ka mundësi me u quajtur moral, nivel ingritur, avancim shpirtëror i ati personi. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në një hadith thot, si babul muslimi fusukun, si bab është ma e rëndë se sëbë në gjuhën arabe. Si bëbë të më thënë, me sha edhe me atë qka nuk është ejna ata. Kër e sha ndikon me diçka që e ka, ke nuk lejohet. Po me sha edhe për me atë qka nuk e ka, ka mundësi dikush është goj banal, edhe banaliteti ti është në atë të qëlluarën edhe mos të qëlluarën. E qërton dikë, apo e banalizon gojnë e ti për një person me atë që e ka, kësë është e lejumë, po ka dikush edhe me atë që nuk e ka, e banalizon gojnë e ti, e fliq gojnë e ti. Si bebel muslimi fusukun, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, qarit e muslimonit, lidhje e palidhje, është fusuk, është dalin nga feja, fusuk, ka dal pej urave të Allahut, ka bërë gjuna të madh, fusuk është gjuna i madh, nuk jena të folë për gjuna të vogël. Me një hadith tjetër të cilin transmeton Enesi, Allahu qoftë i kënaqur me të, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam lam yakun fahishan, nuk ka qenë goj apo vepër fliqur, me gjestet fliqur, asësi. Wala la'anan, e as malkues, nuk i ka malku njerëzit. Kush ka qenë Enesi radhiyallahu anhu? Ka qenë shërbëtori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e njëherët edhe shoku i tij, i cili prej vëzhgimit deri i vdekit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka shërbyer Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në çdo moment ka qenë me të, e ka shërby. Shërbëtori i tij vazhdimisht, shërbëtori i pejgamberit të Zotit, e ka posë nderin, që tjetë shërptori pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kyjë cili mësë shumë të i ka shëshru pejgamberin tonë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, po të regon se Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, kur në mënyrë asë absolute nuk ka qenë, asë njëri cili ka sha, wala le'ane, asë malkuës, wala se bëben, e asë sharës, ofendus, me gjuhë banale.
Qofse kanë ndodhë që më uhidhru, ka thonë, ma lehu të rebe gjebino. Qka, ka bot loj duaje. Në Allah, Azogel, nuk e ka dërgu këto, që me qenë sharës, ofenduz, banal, malkus, ndë njerëzve. Nuk ju ka la koka atina këtë në sejgjde, me dua. Nuk ju ka lak bali ti, në sejgjde, përmes malkimeve dhe shore, po përmes duave, përmes lutjeve, përmes mshirës ndaj njerëzve. Ky ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Muslimani këtë dhe ta mërë për shemë, s'ka dushim, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Allah azhe në ka të regu në Kur'an. Qka? Se shembulli më i mirë për muslimani është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Në qëfë se dëshirojme di se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, se ne a duhet, apo a lejohet, ta ofendojmë dikëm, përshkak gjunave atyre njerëzve, apo përshkak mangësisë imanit, apo a duhet i shajmë, apo a duhet i ofendojmë, apo a duhet i malkojmë, apo a duhet i etiketojmë me pabesim, me idhojtari e me gjëra tjera, atër duhet i këthemi kujt, duhet i këthemi moralit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu se njeriu i cili më së shumti është maltretuar në rrugën e Allahut ka qenë ai. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Po përkundrazi, prapse prap, çka? Nuk ka qenë mallkus. Askujt nuk i ka bërë padrejsi më shumë pa besimtarët edhe i thujtëtarët se sa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Prapse prap, çka? Ka qenë i mëshirshëm me ta. Ka qenë i sjellshëm me ta. Është shëqruar me ta, pse nga dhe mshuria që ata të digje në zjamë të gjehenemit, ju kanë dhimës njerëzit, nuk është gëzu me pabesimin e njerëzve. Mlefin e ti, maltretime që i ka përdjetu për i pabesimtarve, nuk i ka shprej për mes sharjeve dhe ofendimeve, për mes etiketive me pabesim, apo me ateizm, asësi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i kam shëqruar ata njerëz, prapse prapë shëqruar me ta, është mundu me ullëzu ata, me ja kumtu argumentin, fjallën e Allah të zëgjel, ka pru argumentit nëryshme, nga Kurani cilat flasin për horizontin, për gjithsin, për njëriun, për kafshët cilat ekzistojnë tokë, pse vetëm e vetëm i binë që Allah është kriju si tyre, dhe se vetëm aje me rritan të adhorot, ati duhet i ktheheni. Kthimi është e kaj në hajret, këj ka qenë qëllimi pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallam. Kur as njëherë, kër i ka përjetu martretimet dhe torturimet, sharjet dhe ofendimet, ndaj pabesimtarëve edhe ndaj nga pabesimtarët dhe idhujtarët, nuk ja këta këthyrë atyre me gjuhën e tyre, me retorikën e tyre, për kundrazi, është rëguar i dërueshëm. Sa herë, shokët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë shkuar tek ai gallonia Rasulullah, na kanë bërë kështu edhe kështu, na kanë maltretuar ashtu edhe kështu, në kanë sharë kështu edhe ashtu, në kanë rrahë, në kanë godit, edhe i kanë vrarë, prapë se prapë e jam beri, sallallahu alaihi wasallam, përgjigje ti, për shokët e ti, 13 vite sa ka qenë Mekë, ka qenë duroni, ka pas popujt me hershëm që janë maltretuar dhe torturuar në rrungën e Allahut shumë më shumë se ju, po prapë se prapë kanë duruar, pse ju më zduroni, kur ashtu ka vepruar për jam beri, sallallahu alaihi wasallam, nësish duhet me vepru, njësoj, dhe njëtë një, pse, kësisoj e ka. Allah a gjërë ka thunë Kuran, a hesi bëna se ju treku e jekullu, a mëna, billahu hum la juftënut, a ka menua njerëzit që të lihen të lirë, edhe të thonë, qka, po besojmë në Allahun edhe mësë provohemi hiq, mësë në dëgjojmë fjallë ofenduse nga idhujtarë, pa besëntarë, mësë në dëgjojmë maltretime, tortura, sharje, ofendime, presione e gjëra ndryshme, asesi. Allahu Azhel ka të regu muslimani në Kuran se momenti që i ke thonë vetit i unë besoj në Allahën, edhe mundosh me praktiku fene ti, ta dish o musliman se ti do të provosh me gjëra ndryshme, do të provosh me sharje, me ofendime, me presione, me tortura, me maltretime, me persekutime, me gjëra ndryshme, mi pa e që kërkohet për te, dhe shtu të rosh për hirtë Allahot, Azhel. Dhe jo të kthehesh atyre gjërave me gjuhën dhe retorikën e tyre. Pse? Sepse islami nuk të mëson në atë gjuhë banale. Islami të ka mësua gjuhë banale. Islami të ka mësua durimin.
Islami të ka mësu fjallën e mirë. Islami të ka mësu që ti me pas i mosër Muhammedin sallallahu aleyhi sallam e pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, ku nuk i ka etiketua njerëzit me pabesim, me gjuna. Për kundra zi, ka kërkuar për neve që të tregohemi durimtar, sepse neve nuk na bën kur farë dobijen që se ne i etiketojmë njerëzit me pabesim, me gjuna, e kështu me ra. Pra, tek besimtari, gjuha duhet të jetë gjëja më e ruajtur, sepse edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë me një hadith tjetër, thotë dy gjëra njerëzit i fusin gjatë xhenemit, gjuha edhe organi i tij. Thotë kush më garanton mua që i ruan këto dyja? Thotë gjuhën e tij nuk e hap apo nuk e përdor aty ku s'duhet, edhe organin e tij gjithashtu, thotë unë ja garantoj atina xhenetin. Qëndrimin e gjenet, vendbanimin e gjenet. Pse? Kur ti e ruan gjuhën tënde, gjuha jote tregon në personalitetin tënd. Feja asesi dhe kursesi ku nuk ka kërkuar për muslimanit që tjetë banal, ofendus, shars, malkus, ishtu më ra. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith rrëth sharis e besimtari thot, si babul muslimi fusukun wa kitalu kufr. Dhe qka sharja muslimonit është fusuk, gjunahi madh pra. Wa qitalu hu kufrun, dhe vrasja ti, pa besim. Vrasja ti, pa besim. Pra, është përmen se vrasja e muslimonit është pa besim, për shkak rëziku të madh, dhe s'ka dyshim se vrasja muslimonit nga muslimoni vjen si pasoj e mëspajtimeve, e përçarjeve, ofendimeve të cilat i nxisin njëri tjetrin. Sot shohim botën islame se muslimanët se si vriten njëri me tjetrin. Vriten në mes vete. Grupe të ndryshme të muslimanëve vriten në mes vete se cili për tyre pretendon se është në vërtetën. Mi poharon se gjaku i muslimanit është i shenjtë. Gjaku i muslimanit është më i shenjtë se çabja, thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot me një hadith, çka thot, më e vështirë është tek Allahu azza wa xal vrasja derdhja në gjokun e muslimanit sesa shkatrimi i çapës. Po më e lehtë, e kundërta, më e lehtë është për Allahun shkatrimi i çapës sesa derdhja në gjokun e muslimanit. Por kish ka muslimanët me pas kujdes, çka që sa më shumë me largu ndasit, divergjencat, me u këthy në rast divergjensa shkujt, librit Allahu dhe të pejgamberit tina. Allahu Azel thot në Kur'an, në ka preferuar, o musliman, hap një syt, wa in të nazatun fishein, farudduhi ilë Allahi, wa ilë Rasul. Në qofë se ju, keni ndë një mos pajtim, o musliman, këthehuni të ka Allahu, kush të ka Allahu, të librit tina, wa ilë Rasul, të pejgamberit, suneti, vepra, fjallet ti, porosia pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikoni, se qëfar ka vepru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këthehuni, në kohë divergjensash. Merë në përshemull pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse e shëmbëltyra ma e mirë. Shëmbëltyra ma e mirë, kush pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mi për muslimant jo, dëshirojnë që ta kuptojnë islamin si pas dëshireve dhe qefeve të tyre. Dhe në rast mos pajtimesh, nuk ndalen, nuk janë durimtar, po me nguti, me shumë nxitim, e shtrinë gjuhën e tyre në nderin e vëllezërve të vet, në nderin e vëllezërve të vet, e shtrinë gjuhën e tyre, edhe etiketohen njëri tjetrin me pabesim, me shirk i lujtari. Kur e ndodh kjo, atëherë ja bëjnë halal njëri tjetri gjakun. Kjo është e rreziku i ofendimeve, kjo është rreziku i ndasive, i përçarjeve, kjo është rreziku i etiketimit njëri tjetrit me gjunah dhe me kufër, pa besim, me idhujtari. Fatkesisht, sot shpeshherë po na vjen me pa, edhe në për këto rrjete sociale të cilat ekzistojnë, se si muslimanët etiketojnë njëri tjetrin me kufër. Muslimani, muslimanit, shohim i thot i dhujtar. I dhujtar, më shik e quar, muslimani, muslimani.
që të dy fali namaz, që të dy i bin sejsh dhe Allahot Azzevedel. Kjo është për me të adrinë zemër, kjo është për me të rënqef, sepse një muslimani si li bjen sejsh dhe, i thët një muslimani tjetëri si li bjen sejsh dhe, thët, o ti më shik, e malkën, Allahot malkoft, Allahot djekë zjarë në gjenemit, e loj, loj etiketimesh, që Allahot nuk është i knashur me to. Besel ismul fusuku ba'del iman, si që thamë pak më harët. Sa etiketim i keqësht me gjuna, me dalin nga feja. Dikë, kur aje është në iman, është në besim. Fatkesisht, këto e shohim, në shumë të. Musliman nëzehen për pak. Nëzehen për pak edhe etiketojnë me nëziqpresim. Që me etiketu njëri tjetëri. Me nëzishpresin që dikush me gabu që me etiketu me kufër, pa besim, apo me gjunat ma dhe kështu me ra. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot se kjo është punë ndaluar, është rrezikshme. Ofendimi i sharia është post e nxjerrës së njerëzve nga islami përmes gjuhës. Sharia është post e vrasjes së muslimanit. Çon shpije. Sepse atë person e monitoron më shejtani, i cili me nxjerrët që me derë gjakën e një muslimani tjetër, përshkak se nuk ju kanë nështruar ati i shejtanit, për ju kanë nështruar Allahot Azzel, sepse nuk është për miqve ti. Kësisoj i shvizën, shejtani musliman duke e sharë një i tjetën e mëzvej, duke e tiketuar me kufër, me papësim. E sikur, musliman të kështë të shikuar punët e tyre, se cili sikur të shikuar gabimet e veta, se cili sikur të ishte munduar, të ishte përpjekur, për të përmisuar vetë vetën, për të avancuar, për të afruar sa ma shumë ka Allahu Azzevedel, atër gjërat do të kishin qenë më mirë mesin e njerëzve, jeta do të kishte qenë më komode, në më harmoni, dashuria do të kishte qenë më e madhe mesin e muslimanve, kur se cili i shikon punë të veta, kur se cili mundohet me përmisu vetë vetën, familin e vetë, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot me një hadith, hadith madhështor, thot min husni islami al-mar'i tarku ma la ya'nihi. Thot për islamit mirë të një njeriu është kur ai nuk i hundet aty ku nuk i intereson, kur nuk mirët me çështjet të cilat si interesojnë ati, me punët të cilat si interesojnë ati. Kur ta shif një njeri i cili nuk po mirët me punët e tjere, ta di se a i ka fe, a i ka moral. Kur ta shesh një njëri që mundohet me përmisu vetë vetën vetëm, nuk preokupohet me gabimet e tjerve, me etiketimin e tjerve, nuk preokupohet me gjuetin e gabimeve tjerve, ta di se kjo është muslimani mirë, sepse kjo po mundohet me shpëtu vetë vetën, po mundohet me përmisu vetë vetën, qëllimi ti kryesor është si me afru vetën sa më shumë ka Allahu, se mja sigru vetin shpëtimit në ditën e ahiretit, që kështë qëllimi ti, e ka kuptuar njëherë për gjithmonë. E njëtën ko, lutët e ka Allahu Azzevedel edhe për tjertë, për t'i përmisuar ata, për t'i reguluar ata, sepse ku njerëzit përmisohë, atër edhe ti e më rahat, edhe ti e më komat, edhe ti e më i qetë, edhe ti e më i sigurt, mi për në qëfë se bësh në gjithës, edhe mban flamurin e etiketimin e njerëzve me kofër, me pabesim, me gjunahet naja, atërë sigur se njerëz nuk të rinë qetë. Mirë po muslimoni mirë është a i cili, gjuha dhe dora ti, njën qeta. Kur tjertë njën qetë nga gjuha dhe dora yte, ti e muslimoni vërtet. Kur tjertë jenë rahat nga etiketimi ytë, nga gjestet e tua, nga zulumi yt, ti e musliman. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot me një hadith, që se s'ki mundësi mi u bo njerëzve mirë, s'pa ku lej ata rahat. Që se s'ki mundësi mi u bo njerëzve mirë, s'pa ku lej njerëzit rahat. Mos ju bo zulum atyre me gjuhën tënde, me etiketimit e tua,
me gjestet e tua, me veprat e tua. Edhe kjo është pjesë e fesë, edhe kjo është moral, edhe kjo të ruan nderin tënd dhe të tjerëve. Edhe është pengesë, është mos preventive nga sharjet reciproke, nga vrasja një muslimani, e kështu me radhë. Nga etiketimi e tyre me pabesim, e kështu me radhë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar se jo vetëm që është gjuna i madh, po është edhe një rrezik. Etiketimi i tjerëve me pabesim, ka edhe pasojë. Çfarë pasojë? Nëse ti etiketon dikë me pabesim, edhe ajo nuk e godet atë, do të thonë ja ki pa vend, si ja ke qillu. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ajo të kthehet ty. Ai etiketim do të kthehet ty bumerang. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la yarmi rajulun rajulan bil fusuqi wa la yarmihi bil khuff irdan illa irtaddat alayhi. Thot nuk ka njeri i cili e shon dikë tjetër me gjunahe apo e akuzon me pabesim dhe nuk e godet illa me kusahibu kedhali, kedhaj nuk është i tijë veç sa i pabesim apo a etiketim me gjunahe i kthehet sharsit. Dhe në qëfse ti thu dikuajt, o pabesimtar, o ateist, o ilujtar, o qafir, dhe ajo fjallë nuk i takon atina sepse a i ka besim, a i ka iman, mi po ndështë e ka të mangët, e ka të dëbët, është ignorant, vetë sa e ka me të këthy ty, ti a i cili meriton pabesimin edhe sharin me gjinohë, sepse nuk e këndalë gjuhën tënde. Po edhe si kur tjetë i tilë, qëfar do bije ki ti presoj? Qëfar do bije ti kur ti e gjykon atë me pabesim? Qëka të hinë gjep të kjo pu? Qëfar ke bërti me këtë? Qësa e nësa rast e këto ofendime, vesi i largoj njerëzit edhe më shumë? Fjale jote, etiketimi jytë me pabesim ata njerëz, ignorant, apo me iman të dobet të mangët, bëhet shkaktar që ata akoma mu largu prej dinit Allahit, akoma mu largu prej pasimit pejgamberis Allahosem, bëhet shkaktar etiketimi ytë që ata me armisu Allahun dhe pejgamberin e tina. Ti vetëm se ke hynë gjuna, nuk ke përfitu, kur që prej asaj punë? Sa e sa etiketimit me pabesim, me kufër, janë shkaktar që njerëzit me filue ata cënë ti i ke etiketu, me fillu qka? Me fillu me shprej harmisi më të madhe ndaj muslimanve. Me jam ngushtu jetër muslimanve. Me jam ngushtu praktikimin e fes. Mundohen me jam zvoglu, me jam ngushtu qka lirin fetara, për qka etiketimeve tua. Të pa drejta, të pa venta, jo në kohën e duhur. Po e zëmë që filani është pabesimtar, është ateist. Qka do të me bërë? Ti si musliman. Allahu Azizel në Kur'an në ka përshku si ümmet i zgjedhur. Muslimat i ka përshku si popull i zgjedhur. Pse? Sepse thot rasin të mirë ndalin nga e keqja. Atere, ti ati personi të cilin vend se ta të etiketosh, du të thrasësh. Me qka? Me argumente. U gjedil hum billetihi ahsen, thotë Allah në Kur'an. Edhe pabesimtari si pabesimtar, thotë Allah në Kur'an, polemizoje me mnyrën më të mirë, me metodën më të mirë. U gjedil hum billetihi ahsen, me më të mirën metodë. Jo më të më të keqën, jo më atë më ofendusën, jo më nëzjetë ofendimet më të maje të cilët eksistojnë. Apo ndoshta me shalën fizionominë e ti, jo, urna, edhe kumëtoja ati të vërtit. Kësisoj ka qenë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, edhe pse njërësit e kanë shara, kanë ofendu, jënë mundu edhe me vra, a i prapë se prapë ka qenë i mshëshëm, ka shku të ka ta, i ka vizitu, i është mundu mja kumëtu të vërtitë. Këthehoni të ka Allahu, pëndoni të ka Allahu, Allah është kryu si qejve dhe i tokës, vetëm a i meriton të adhorohet, ju ka pru shemu i ndryshëm nga Kurani,
Shemë i ndryshëm nga trupi i tyre, nga gjësia, nga qieli, nga toka. Pse vetëm e vetëm që ti binda ata, që të largohen për idhujtarisë tyre, pa besimi tyre. Kështu ka vepruar për jemi sëmë, e nuk është marrë me sharin ofendimin e tyre, sepse e ka di që jenë në të ato. Po qësh me nëzirë? Qësh me mshiru? Qësh me borë amen me ta që mi këthilë për asaj, mi largu për i misis që e kanë dhe i shejtanit? Allah zërë thënë Kur'an për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nuk të kena dërgu ty o Muhammed, ndryshe, vetëm se mëshirë për njerëzimin. Ai ka arsim mëshirë, çush më nxjerr njerëzit prej errësirës në dritë, prej pabesimit në besim, prej idhujtarisë në monoteizëm. Ky ka qenë qëllimi i pejgamberit. Ky do të qenë qëllimi i çdo pasuesi tina, nëse pretendon muslimanësi, pasuesi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atë duhet të jesh i mëshirshëm. Jo banal ofendues, shërs, etiketues, po duhet të jesh i mëshirshëm me njerëzit, të bësh durim ndaj tyre, ti durosh ata. Edhe nëse të shohin, edhe nëse të ofendojnë, sa as herë kanë shohë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I ka thonë magjistar, i ka thonë i qmendur, budala. Prapë se prapë e nga meri sa nëse më shtreguar durim ta ndaj tyre, kur nuk është akmar ndaj ofendimeve tyre. Ja ka falë. Ja ka falë atyre. Pse? Vetëm e vetëm që ata të lëzohen. Edhe kësiso i ka ndohë, sa e saher pe nga meri sa nëllohë dhe sepë, ja ka falë armishve ti që ka qenë armisht fesë, vese falje e ti ka qenë shkaktar që ata më ohi në islam, më okthy në islam. A thu val, ofendime dhe sharet etiketime sot me nga muslimanë cilët përbohen. Përbohen shkaktar që ata njëz më okthy në islam, apo alë më shumë më sulmu islamin. Mendoj që e kundër ta, me përqindje shumë të madhe. Islami për njërohet më shumë. Në mesin e popullit, për futët armisi. Armisi, njerëzit po i shikojnë muslimën si njerëz pa moralshëm, si njerëz banal, si njerëz mallkus. Pse nuk ke mundësi ti njerëz me fu në fenë e Allahut të zënë me dhunë, asësi. E jotja është o musliman që ti ta kumtosh të vërtetën me argument në mënyrën më të mirë, më të butë, më të urtë, më të matur. Kurse udhëzimi takon vetëm Allahut të zënë. Askujt tjetër. Vetë Allah i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "Kul innaka la tahdi man ahbabta." Thuaj, o Muhammed, ti nuk mund ta udhëzosh kë të dëshirosh ti. Walakin Allah yahdi ma yasha. Por Allah është ai që udhëzon njerëzit. Zemrat e Allahut janë në dy gishta prej gishtave të Allahut, thot pejgamberi në hadith. I rrotullon ai ato si çdo ndaj vet. Ajo që ka e ka për obligim çdo musliman, është këshillimi i tjerëve, me argumente, me fakte, me buci, me maturi, me mënyrën, metodën më të mirë, kurse udhëzimi i takon Allahut xhel. E në qofë se kjo këshilla jotja nuk bën dobi, apo njerëzit e refuzojnë, apo dikush edhe të nënçmon, edhe të ofendon, ti prap duhet të tregosh durimtar për hir të Allahut. Jo të nxitosh në etiketimin dhe sharrin e tyre. Ti etiketosh me kufër, o qafira, o ateista, kështu më radh, asasi. Nuk e bër asgjë. E ke dëmtu veten edhe neve. E ke dëmtu veten edhe neve. Ja ke ngushtu vetes praktikimin e fesë. E ki bër, je bër shkaktar që muslimanët të shikohen me sy të keq, i bërë shkaktar që fjala jote mos pranohet, edhe jonja, ti i bërë shkaktar që fjala jonë rrug të Allahut mos pranohet e njerëzve, mos kënë ndikim, ti i bërë shkaktar që njerëzit në shikojnë me syte për ullur, që njerëzit në shikojnë si krijesa djerëzakonshme, ti i bërë shkaktar. Ki frikë Allahu në zëgjeri sepse nuk përfiton kur gjë për etiketimi, pa marë për asysh se në qëfar metode e përdor të jatë. E lene me kur e për të përdor, etiketimi në tiri me pabesim me një metode që e ka ndalu Allahu në zëgjeri.
Aja akoma është e që ma qartuar, ma refuzuar të Allahu, e hidron edhe më shumë Allahun a zëvgjel. Për kishë këk, afrimi njerëzve në fe, ka nevoj për dije, urësi, durim, jo me meshtri gjuhën, jo me shtri gjuhën, sepse çdo fjale jytje shënohet, o musliman, regjistrohet, edhe paraqitet pakara Allahu ta zëvgjel. Andaj, kujdes gjuhën tënde, dhe më zbësh ka këta gjuha jote që ti të humbësh gjenetit, që ti të bësh prej banor gjenemit, që ti të hidrosh krijusin e ti, nuk mjafton qëllimi yt i mirë, për përdoru metodat cilat e hidrojnë Allahun, asësi. Njëri për sahabive thot, sa e sa njëri e ka qëllimin e mirë, por nuk ja ka qëlluar metodës. Andaj, jo qëllimi yt, mjafton që ti përdoru shloj loj metode. Qëllimi nuk ta justifikon metodën tonë, metoda yt e du të me qenë pajtim me udhën e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, traditën e tina, udhëzimin e tina. Në qovë se qëllimin e kitë mirë, mirë po metodën e kitë gabuar, nuk e ke përdor, metodën se ne ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo vepër e ytja nuk pranohet, po për kundrazi ka mundësi me pas edhe pasoja. Jo, vetëm ndaj ti, po edhe muslimanve tjerë. Atyre të cilët i referohen kësaj feje të pastër, universale, e zbritur për tërë njerëzimin deri në ditën e gjykimit. Ky e kujdes që të mos jesh për atyre që lëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, qka? Wa inna minkum lamina al-munaffirin, ka për juve të cilët, bën shkaktar që njerëzit mu largu për fes. Min al-munaffirin, mos u bëni për atyre që lëtë i largoj njerëz për fes. Për mes me etiketimeve ndryshme, për mes gjuhës banale, për mes gjesteve të paduhura, përmes kundërshtimit të metodës në thirin e njerëzve, metodës e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Qose dëshiron që Allahu më ta pranuar në vepër, bënë me sinqeritet. Në të qëllimi i mirë, për hir të Allahut, po në njëjtën kohë edhe në pajtim me metodën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pajtim me metodën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në lidhje me etiketimin e tjerëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith, thot man idda'a li ghayri abihi wa huwa ya'lamu faqad kafar. Kush i referohet dikujt tjetër, thot se filani është prindi im, kurse ai në realitet nuk është prindi i tij, thot ky ka bërë pabesim. Wa min ad-da'a qawman laysa huwa minhum falyatabawwa maq'adahu min an-nar. Kush thot se është prej një populli, i përket një populli, i takon një populli, kurse ai nuk është prej tyre, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ky person e ta përgatit karrikën për veti nga zjarri i xhehenemit. Wa man da'a rajulan bil kufri aw qala adu wallah wa laysa kadhalika illa harat alayhi. Dhe kush pretendon pabesimin ndaj dikujt, pra kush etiketon dikën me pabesim, apo i thot armik i Allahut, i thot armik i Allahut, o lejse këdhe alik, aji nuk është armik i Allahut, kom si me qeni një rand, ti aji neglijent i cili s'ka dit, s'ke dit mi a kumtu fenë me argumente, nuk ke përdorat butësin, cilin është dash me përdor për me përfitu për njerëzve, me përfitu afërsin e tyre, po e ke përdor vrashësin, e ke përdor rigorizitetin, qka, dhe e bësh kaktar që me pretendimet e tua, a i kërgohet edhe më shumë, e ke qërtu ma atë që se meritëm, e ke etiketu ma atë që se meritëm, dhe se ajo ka më të këthy ty, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ta dish, se në që fësi i thu t'i kujt armik i Allahut, kurse aj nuk është i til, atër ti e i tili, ti e armik i Allahut të zëvgjel. Ti e armiku i Allahut të zëvgjel. Për kështë kak? Besimtari do të me pas kujdes, se si po flet, qka po thot, nga se
Kjo është çështje e rrezikshme dhe është çështje të cilën Allahu Azza nuk e don. E ky kërcënim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përcjellur në transmetime të shumta nga ai dhe në të gjitha transmetimet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmetimet e shumta thot se kush e etiketon dikë me pabesim edhe ajo nuk i takon veç se kam ju kthyë atij. Këto transmetimet shumëta nga fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam rreth kësaj çështjeje po tregojnë për rrezikun e madh që ne ka kjo. Ke kujdes se çfarë me çfarë po jete këto njerëzit. Ke kujdes le të jetë diçka çka vetëm ndoshta e mendon mirë por nuk del nga gjuha yte. Kujdes. Momenti që gjuha yte do me shqiptu etiketimin e dikujt me pabesim, mbyllë gjuhën nëse ka nevojë. Shtrëngoje gjuhën tënde. Fute brenda. Mbaje dorën te goja, mi po mos e etiketo dikë me kufër. Ruaju nga ajo. Sepse tek e fundit ajo puni takon Allah të zëvjel. Nuk është punë e jotja. Nuk është qëllim që për të të ka kriju Allah. Allah nuk ka kriju ty që ti të jesh etiketuar si tjerëve me kufër, pa besim, idhujtari, me gjunahet maja. Asësi. Allahu Azzel ka kriju që ti me adhuruatë, me ju afruatina, me dashta i sa më shumë. Allahu Azzel të ka kriju që me kërku për ti falje, mu pëndu të kaj, me bo i bades sa më shumë ti, me përmisu vet vetën, me avancu vet vetën. Ky është qëllimi përse në ka kriju Allahu Azzel, e jo që ti të preokuposh me njështë dhe ti këtësh ata, sepse nuk është diçka që të dëbën dobi ty. Lusim Allahu në zëvëzër që ti përmisoj zemrat tona, në ruaj nga kjo dukuri e shumë e përhapër mesin e muslimanve, e lusim Allahu në zëvëzër që në ruaj gjuhët tona, gjymtyr tona nga ajo që hidron atë. Lusim Allahu në zëvëzër që ti përmisoj muslimanët, ti bëj suqel, ti avancoj ata, dhe tua mundësoj praktikimin e veprave që e knaqin Allahun Azza wa Jalla, jo veprave që e hidrojnë atë. Allahu Azza wa Jalla është ai cili i ndëgjon lutjet tona dhe u përgjigjet atyre deri në takimin e ardhshëm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.